هادي له إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين Vëllazër të ndërruar, xhamati i tërë respektuar, gjitha falënderimet dhe të lavdit i takojnë me të drejtë Allahut, atij kush shumë fal. Shumë selam dhe shumë salavat të qofshin për Muhammed Mustafa, alayhi salatu wassalam, pejgamberi i fundit i lozës së gjithë pejgamberisë, vula pejgamberisë, nuk ka pejgamber tjetër pas tij deri në ditën e Kiametit, për familjen e tij dhe për shokët e tij dhe për mbarëmjetin e tij, cilët ecën dhe pasojnë të njësështë gjitha gjurëmë të ti, sallallahu alaihi wasallam. Vëllazër të ndërruar, Allahu i Madh Dhul Xhelali në Kur'an në ka mësuar, kur pyesin ty o Muhammed, robrit e mi, për mua, thuaj unë jam afër, ata le të mlypin mua, le të kërkojnë prej meje, unë i përgjigjen aty ne. Thëtë Allahu në Kur'an surën el-Bekar. Shumica e muslimanve sët që jetoj 1 miliard e 700 milion. Për që ato në kanë zili pa pesimtartë se kur karo khilafetin kohën e Sultan Abdul Hamidit, nuk ka posë ma shumë se 700 milion para 100 jetë, mësë arane. Gjitha jo dhëmë që u bombi këta musliman që 100 jetë, jo që ora numri, po është 100% ështu, po 1 miliard e 700 milion. Mirë po shumë është interesant të dashurit e mi, që këtë analizë, rrëmë që është prej juve këmë në, e që mu Allahi më ka tiftu, edhe këto ma duhet me pranu, se për Allahot, se gjithë shkatë dhënë të ja Allahot, Allahu jetë kujna të dënë, edhe i merë kujtë të dënë. Allah i shumë në mësër në përdojnë në rrugën e ti. Edhe vlasët të ndërën të qëllën me vëmendje këtë. Qëtë në lëndë nante, zbret dhe zotë në qilën e dyjesë. Kush për zbret? Allahu prej kujtë, prej 7 polë qjeji. Zbret Allahu në qilën e dynjës edhe në shtripytje në mësër njëve ati një apon. Ama qëtë natë? Rol kosh kujtohet, rol kosh zgjohet, rol kosh lutet, edhe këtë mundësi të artë e shfrytëzon. Helmin, helmin dahibin e tubu alejhi të zotit, helmin mustakfirin akfir lehu, edhe helmin talib haqetin akdi alejhi. Tri pyti më të zotit. Ako të pëndun me apranu për tëvën dhe pëndimin ati? Ku jënë pënduësit? Ku jënë ata që kërkojnë pëndim? Edhe falje unët ja u pranej pëndimin atyre? Edhe dy të thëtë, ako kush që më lutët me a falje? Unët ja falje. Se, ko dalë mes pëndimin dhe faljes. Pëndimin kër i bjerë pishman. A falje kër kërkan faljes në të? Gabova, falja. A pëndim e ke boni gjyna të manë, ti kërë pishman, për prap shëjtonit kam ashtu, ti apet i pëndu, prap kam ashtu, apet i pëndu, e që ka pëndim është? Që ky pëndim është? Zotë ka, apëdove të apranu, apëdove të falj, edhe treta është, ako kush në i pëllo, në i përq, në i problem, ako kush në i fatkeci që duke jetu, e unë të mjakri, zotë për nëtë, unë për du mjakri, unë për du mjo një mu, unë për du mjakë fillu. Rëpë të zotët flej, flej, Allah prapje, edhe dhe për nga mirë sallallahu alaihi sallam, jepë së dhe rëpë dhëna, jede hu billen, li akë thire muzi e nëha. Allah unë qëtë natë, e zgotë të dërën e ti, që ta falë me katorën e ditës, edhe Allahu e zxatë dërën e ti ditën të falë me katorin e natës kërësutim. I cili, për athret, edhe për athëtan, edhe aje,
ai nuk je këtë dërë për neve. Ai nuk në kohë i notë i neve. Ai në dërë neve. Edhe pëse ma nuk dimi me doshtë. Edhe pëse shpesher për shkak egove dhe kojtave tona, e qojme u dhe ti, Zotë në forë. E në forcuf, e në undëzuf, e në përmirësuf. Mirë po, dijeni se keni një Zotë bujarë. Edhe me një fjalli edhe përfundua. Cila është? Poshë Zotë në bura, vlazëm, se kënë që zëmë të transmituhet dhe të tërka, mutra, e vlazni, pleq, e tri, gra, e fëmi, mos ta kesh përdurëm rahmetin e Zotët. Edhe mos ta kesh përdurëm bujarin e ti, edhe mos ta kesh përdurëm dhëmshurin e ti që e kom ndajneve. Në më kjemi të vërtishëm, sa shumë Zotën atër. Nuk jemi të vendishëm. Sa s'ti njeri, kur ka dosh me ndrujirë, djetarë, i marë, huqë i marë, kojshën bia, kojshën pitë, kojshën talepet, nëzonsa, studenta, po tes djetarë, djetarë e se me t'i shkrymë drita, do rëma, me te djetarë, se me t'i shkrymë drita, atë t'i ka me icë, atë t'i ka me shku. Pse politikajt e tërë janë korruptu? A e dini, pse nuk konsultuën hoqëllarë? Pse nuk i pysin djetarë? Pse nuk i dojnë hoqëllarë? A me i pas konsultu, me i pas pyrë, me i pas doshë, nuk ishim po kësi gabime? A ta kohesh, po na shkujnë djetarë, po na tesin hoqëllarë, po vdesin, po shkujnë. Në qasë ta i qilë i sykët, e të qilë tha. A që është po ka me dha? Po unë e dha këtë jetër, dhe akum kalu, që në qasë me Zotin të më ta. E ju po ka një për mu. Ju gëzohëni që unë e manetin e Zotin se këmë traftu. E manetin e Zotin do me këmë traftu. Kjo vlasni do të pringa ju. E dhe në vazhdim e një qasë për historie. Ka qenë vitin 1945. Kur në picet të shonës të bajgurës. Ja kam zyt që të njëtë Serboslav me pukartë fashist. Për t'i këllabru në toka tona. Ditë Bajrami, duhe fomën Bajrami në bërë në bajgurës. Më në Mustafi të shqipqe. E të që më thonë. E falën Bajrami, e drekën e Bajrami, në stikome këna me pritë. Nuk ka sot shqiptar që i fëndëve këtë musliman e Bajrami në sëfër shpitëve të me pritë. Kërejt këna me tolë atë dhe unë me qiru, sepse këmba e qëtënikut ka hynë e kur t'hynë ata në drojët tona, shpijat tona, e në vëtra tona, nuk kanë rahmet e ftyrën kanë mëllatë. Edhe që uhëm kërejt, dolin i përgjigjen hoqës dhe në sa bje kushtrimi, edhe në drenic, edhe në lak, e në këllak, e pohën burat bashk, e në këllë drekës në picet, jam rrim dhe i dollin përpohë agresorin Serboslav. Pra ndoj mazri i këto histori, këtu e qeneve samë në ushqejnë, mendjen në ndryqojnë, shpirtin në qëtësojnë, zemra tona në i këthelojnë, rrugëdime të në drejtë kënatsive të Allahot, Una i shishëmuj, una knoqin, una njushin, o rritët për e pesimtari, rritët për shqiptari, kur e lecën këtë histori, burave, trimave, për cilat kodë i kuj, të shqehet zemra dhe mendja e një djali të ri, e një vojzët të ri, mëse që një rrugën e Zotin, sepse jo kemi emanet, atyre burave të në dhej, të cilet nuk pranun të njushin, prej asë një thirje tjetër, sepse thirje Allahot ishte originale e cire i pinte të mamë që të shqiptari. I pinte të mamë që të shqiptari, alhamdulillah. Qo që nuk e punë, Allah ju lujt, Allah ju dasht, Allah ju lasht, Allah unë këtë rënë, shqiptar t'i lasht. Allahum amin, e kullu kavli hadha, e staghfirullah e li, u alekum, u alisair il mu'minin, u alimu'minat, fa staghfiruhu, inna hu hu al gafurur rahim.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على خير خلق الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين وقيموا الصلاة ذا بركاته وفرفرة الجمعة